Ndjes për këtë pritjen, por kandidati që intervistohet i pari do paguaj koston e teknikës, kështu që na u desh pak kohë për të lidhur me audio dhe me video. Disa shpjegime për ju për natyrën e kësaj bisede. Them që gjitha fjalën e duhur, bisedë. Kjo është pjesë e procesit të vlerësimit të kandidatëve, një proces i cili zhvillohet prej më se 1 muaj tani. Deri tani procesi për vlerësimin e kandidaturës tuaj është zhvilluar në kuadrin e një komisioni të posaçëm, një komision i përbërë nga 5 anëtarë të Këshillit. Ai komision ka bërë një punë paraprake, bazuar në dokumentacionin që keni sjell ju, bazuar dhe në atë rregullore që kemi miratuar ne për procesin e vlerësimit të kandidatëve për në SPAK, rregullore me cilën ju me siguri jeni njohur përpara se të sillni edhe dokumentat. Kjo është pjesë e atij procesi administrativ. Ne i regjistrojmë këto. Kamera që shikoni nuk është një kamera një televizioni, është kamera e Këshillit. Ne i regjistrojmë do vetëm për nevojat e procesit të vlerësimit, që në rast se Këshilli ka nevojë të rikthehet intervistës me ju për të kuptuar më mirë përgjigjen ndaj një pyetje. Për të arsye ne i regjistrojmë këto. I lutem konsideroni si një bisedë mes kolegësh. Ne duam që të nxjerrim maksimumin nga kjo mundësi që kemi për t'ju njohur personalisht. Edhe ju padyshim që keni të qartë qëllimin e kësaj bisede, siç e thash, është vazhdimi i nevojës së Këshillit për të kuptuar më mirë dhe më thellë cilësinë e kandidatëve, është vijim i asaj pune që është bërë nga komisioni në kuadër të rregullores. Tu do shtrojnë disa pyetje për ju, e ta bëjmë të një bashkëbisedim. Shpresoj që jeni të çliruar nga emocionet, pavarësisht këtij formatit, kësaj vendosje, në fundit s'kishim si ta bënim ndryshe. Juve jeni atje në krye dhe ne të gjithë jemi rreshtuar rreth e qark, por ju lutem harrojeni këtë vendosje dhe këtë format, konsiderojeni siç u thash, nëse mundeni si një bashkëbisedim midis kolegësh. Ne kemi vendosur që ta fillojmë këtë bashkëbisedim me një prezantim nga ana juaj, që në një farë mënyrë do të jetë ritheksim i atyre gjërave që ju keni thënë në letrën e motivimit. Pastaj do të ketë 2-3 pyetje nga anëtarët e Këshillit dhe të paktën një pyetje nga partnerët tanë ndërkombëtar që janë të pranishëm në këtë proces, nga Obdat dhe nga Euralius, që ju me siguri i njihni. Kështu që unë në këtë moment do desha t'ju jap fjalën ju për disa minuta në mënyrë të përmbledhur motivimin tuaj që u ka shtyrë drejt nismës për të aplikuar për në prokurorinë e posaçme. Kështu që po ja lëj ju fjalën për disa minuta. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit zoti kryetar, nderuar anëtarë të lartë të prokurorisë, të nderuar përfaqësues të misionit Obdat, të nderuar përfaqësues të misionit Euralius. Nuk mund të rri pa u shprehur që në fillim që ndihem vërtet i privilegjuar që gjendem sot para jush në këtë moment që unë vlerësoj një moment historik për jetën institucionale të vendit tim, siç është krijimi i SPAK, dhe unë kam nderin që jam një ndër kandidaturat në proces për zgjedhje për qenë anëtar i prokurorisë posaçme. Të flasësh për veten, sidomos për një prokuror që ka rreth 20 vjet në punë, nuk është shumë e lehtë, pasi ne prokurorët përgjithsisht jemi mësuar të flasim për të tjerët nëpërmjet ngritjes së akuzës, kryerjes së hetimeve, debatit gjyqësor, ekzekutimit të dimeve penale, mbrojtjes viktimave apo dhe akte të tjera që ne bëjmë në punën tonë të përditshme. Unë quhem Altin Dumani dhe aktualisht ushtroj funksionet e drejtuesit të përkohshëm të prokurorisë së apelit për krime të rënda, detyrë që ushtroj që nga muaji shkurt i vitit 2019. Jam i martuar, jam baba i 2 vajzave, 15 dhe 8 vjeç. Fillimet e mia në prokurori kam në prokurinë e Saranës në muajin mars 1999 si oficer i policisë gjyqësore në prokurinë e rrethit gjyqësor Sarandë, që në momentet e para u pasionova me këtë detyrë dhe ju përkushtova maksimalisht me qëllim ngritjen time profesionale, si dhe përvetësimin sa më mirë të profesionit që unë e dua aq shumë, siç është ai i policisë gjyqësore apo më tej edhe i prokurorit. Pas një pune më pak se 1 vit në prokurinë e rrethit Sarandë, ku mu desh që të hetoj çështje të rëndësishme për kohën, pasi Saranda atë vit kishte problematikë sidomos vrasjet, ku
kam realizuar disa hetime të suksesshme, jam emëruar si drejtuesi i prokurorisë së rrethit në janar vitit 2000, drejtuesi i prokurorisë së rrethit gjyqësor Tropoj, në një kohë shumë të vështirë, kur faktikisht shumë veta para meje kishin refuzuar ta marrin atë detyrë për shkak edhe të mungesës së sigurisë në atë kohë në Tropoj, kur pasiguria ishte shumë e madhe dhe ngjarjet kriminale ishin të shumta. Mu desh që ta ringrë atë prokurori nga fillimi, pasi pothuajse ishte inekzistente, kishte vetëm një prokuror dhe një oficer të policisë gjyqësore, kontrolli mbi territori nga ana e shtetit ishte i cunguar dhe falet në mbështetjes së prokurorit përgjithshëm të kohës u bë mundur që të ngrëm atë, ta ringrëm atë prokurori dhe ta rivëm në punë, duke krijuar një staf prokurorësh dhe oficerësh të policisë gjyqësore, të cilët filluam të kryejmë funksionet tona, detyrat tona që na ngarkonte ligji, por në atë kohë ishte të vështirë dhe të kryeshin, pasi ishin shumë ngjarje të vështira shoqëruar në atë kohë, mund të sjellin në vëmendje madje edhe vetë zyrat e prokurorisë që unë drejtoja, u bën objekt një sulmi kriminal në datën 28 nëntor 2000, ku gjithë fasada e prokurorisë u sulmua me armë dhe u tentua të digjet dhe godina, dhe kjo ndodhi për shkak të funksioneve, sepse vetëm ca ditë më parë ne kishim arritur që ta arrestonim disa eksponent të krimit në Tropoj, që u vepronin atë kohë në Tropoj. Pas punës një veçare në Tropoj, pata nderin që u komandova në prokurorinë e përgjithshme, antari i drejtorisë së krimit të organizuar, ku prokurori i përgjithshëm i kohës çmoi që të krijojë një drejtori e dedikuar vetëm për luftën kundër krimit të organizuar, dhe në atë drejtori pata kontaktin e parë me krimin e organizuar, me hetimin e krimit të organizuar dhe më shërbeu për të thelluar njohuritë mia në drejtim të luftës kundër krimit të organizuar, krimit transnacional, si dhe për të kuptuar më mirë legjislacionin ndërkombëtar të brendshëm apo dhe thelluar bashkëpunimin gjyqësor me autoritetet të huaja. Mëtej, në vitin 2002, emërohem prokuror në prokurorinë e Tiranës, ku kryesisht kanë vetuar vepra penale që kanë bërë me krimin në detyrë, si shpërdorim detyrë, shkelje barazisë në tendra, pa lënë pas dore dhe vepra tjera penale që parashikohen në kodin penal. Në vitin 2003, pata fatin të përzgjidhem si pjesëtar i task forces kundër krimit të organizuar, task force e krijuar me mbështetjen e Shtetit Bashkuara të Amerikës në disa prokurori, dhe unë isha një ndër anëtarët e kësaj task force në prokurorinë e Tiranës, task force e cila për shkak të krimit një vit më mbrapa të prokurorisë për krime të rënda nuk ushtroi funksionet e saj. Gjithashtu në janar të vitit 2004 bëhem një ndër anëtarët e parë të prokurorisë për krime të rënda dhe më pas në tetor 2004 zëvendës drejtuesi prokurorisë për krime të rënda. Gjatë kohës të punës tek krimet të zëvendës drejtuesi prokurorisë për krime të rënda, kam drejtuar dhe kontrolluar hetime të shumta në drejtim të krimit të organizuar, duke bërë të mundur fare dhe grupit të prokurorëve që unë drejtoja, pasi isha drejtuesi 9 prokurorëve, të vënë para përgjegjësisë penale në mënyrë të suksesshme antar organizatash kriminale, grupe strukturuar kriminale, si dhe antar dhe autor tjerë të veprash penale të rënda. Për herë të parë në prokurorinë për krime të rënda, ne arritëm që të aplikonin metoda speciale të hetimit, si blerjen e simuluar, dorëzim të kontrolluar, të përgjimet, vëzhgimet, gjithashtu shtuam bashkëpunimin me autoritetet gjyqësore të huaja dhe arritëm të ndërtojmë hetime të suksesshme. Mëtej, për të ardhur në muajin qershor të vitit 2007, unë emërohem si drejtuesi i njësisë së përbashkët hetimore për hetimin e krimit ekonomik dhe korrupsionit në prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë dhe në të njëjtën kohë edhe zëvendës drejtuesi i prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Njësia e përbashkët hetimore ishte një strukturë e cila krijua një memorandum i bashkëpunimit ndërmjet 4 institucioneve të shtetit shqiptar, si dhe mendimin e pachmueshme të dhënë nga ana e OBDAT-it dhe ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Fal edhe punës së kësaj njësie, në raportin e Transparency International të vitit 2008, Shqipëria përmirësoi ndjeshëm renditjen e saj sipas këtij raporti, ku vetë raporti në mënyrë të posaçme e thekson punën e njësisë si një ndër shkaqet edhe të kësaj renditje dhe përmirësimit të ndjeshëm të kësaj të renditjes së Shqipërisë në raportin e Transparency International. Gjithashtu, dua të them se puna e kësaj njësie shërbeu më tej si model për krijimin e disa njësive të tjera në rrethe të tjera të Shqipërisë. Suksesi i njësisë ishte puna në grup, pasi arritëm të krijojmë një grup prokurorësh dhe oficerës policisë gjyqësore, të cilët ishin të dedikuar misionit që ne kishim që të thellonim sa më shumë luftën kundër krimit ekonomik dhe korrupsionit.
unë si drejtuesi i njësisë së përbashkët hetimore për hetimin e krimit ekonomik dhe korrupsionit kam qenë direkt i përfshirë nëpërmjet drejtimit, kontrollit apo përfshirjes drejt për drejt në hetimin e pothuajse gjithë çështjeve që njësia ka trajtuar në kohën 2 vjeçare që unë kam drejtuar. Për të ardhur më pas, në vitet 2009 deri 2019, unë kam ushtruar funksionin e prokurorit në Prokurorinë e Apelit Tiranë, ku 2 vitet e para sërish jam angazhuar në përfaqësimin e çështjeve para gjykatës së apelit, çështjet që kishin të bënin me krimin ekonomik dhe korrupsionin në mënyrë të veçantë. Mëtej, gjatë kësaj periudhe 10 vjeçare në Prokurorinë e Apelit Tiranë kam trajtuar çështje të rëndësishme me impakt në publik të mediatizuara, por gjithmonë duke u përpjekur që nga pikpamja profesionale të bëj një paraqitje dhe një prezantim sa më dinjitos para gjykatës së apelit. Gjatë kohës si prokuror në Prokurorinë e Apelit, paktën 2 herë jam kontrolluar nga prokuroria e përgjithshme dhe jam vlerësuar maksimalisht lidhur me angazhimet e mia në atë prokurori. Për të ardhur së fundit, siç thash, jam aktualisht drejtuesi i përkohshëm Prokurorisë së Apelit për krime të rënda. Dhe kjo më bëri që të rikthehem edhe një herë fatikisht te fokusi që kisha para disa vitesh që ishte krimi organizuar, ku jam përpjekur që edhe gjatë këtyre muajve si drejtuesi i përkohshëm i apelit për krime të rënda të bëjmë një prezantim dinjitos të çështjeve, sidomos atyre që kanë të bëjnë me krimin të organizuar. Gjatë kësaj kohe ka ras angazhimeve të mia profesionale të përditshme, nuk na lënë pas dore dhe angazhimet akademike apo dhe rritjen time profesionale, ku në vitin 2012 kam marrë titullin master në shkencat penale, kam qenë i angazhuar në mësimdhënie, kuptohet si lektor me kohë të pjesme në një universitet në Tiranë, si dhe nga në vitet 2018 dhe 2019 jam ekspert i shkollës së magjistraturës, ku në mënyrë të posaçme kam trajtuar vepra penale që lidhen me kompetencën lëndore të prokurorisë së posaçme. Ndoshta u zgjata apo e thash gjithë këtë e bëra si parantezë për të ardhur edhe tek thelbi i pyetjes apo i asaj që edhe ju prisnin. Përse kandidova për të qenë pjesë e prokurorisë së posaçme? Fatikisht ka qenë një vendim jo i lehtë në karrierën time profesionale. Dhe siç dhe ju jeni ndjeni, unë nuk kam kandiduar që me thirrjen e parë të KLP-s, por pas një zgjatje të afatit 2 vjeçar. Nuk kandidova më njëherë, jo se nuk isha në gjendje të përmbush detyrat që do kryej kjo prokurori e posaçme. Për më tepër, jo se vija ndyshim suksesin e ardhshëm të kësaj strukture, por unë gjendesha në një situatë të tillë. Isha prokuror në Prokurorinë e Apelit Tiranë. Prokuroria e Apelit Tiranë është nga prokuroritë më të lakmuara për çdo prokuror. Dhe është një vend që realisht të jep mundësi që profesionalisht të rritesh, si dhe ka dhe atë komoditetin dhe qetësinë që ndoshta nuk ta ofron shkalla e parë, komoditet dhe qetësi që lidhet me natyrën e punës, sepse ne nuk bëjmë hetime, vetëm përfaqësojmë çështje në gjykatë, nuk të duhet të punosh me orë të tejë zgjatura e tjerë. Por, mes komoditeti që më ofronte prokuroria e apelit dhe, si të thua, është dhe ambicjes sime të brendshme, por edhe thirrjes që unë dëgjoja nga KLP-ja dhe nga miqtë tanë ndërkombëtar, vendosa që të lëmë janë komoditetin dhe të kandidoj për të strukturë me qëllimin e vetëm që të vënë nëse do kem fatin që të jem pjesë e prokurorisë së posaçme, të vënë dispozicion të prokurorisë së posaçme gjithë backgroundin tim, gjithë eksperiencën time kaq vjeçare që unë edhe e përshkova pak më parë para jush, si dhe gjithë energjitë e mia, të cilat nuk më mungojnë, me qëllim suksesin e kësaj njësie. Pra, e kësaj prokurorisë së posaçme. Pra, unë ndjeva më shumë si një detyrim moral dhe profesional ndaj vendit tim, për më tepër, duke marrë në konsiderat edhe proceset integruese që shoqërojnë vendin tonë këto kohë, si dhe rëndësinë që ka lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në këtë moment kritik për Shqipërinë në raport me proceset integruese. Patjetër, pa lënë më njanë dhe ambicet time profesionale, pasi e shoh si një plotësim të vetësime në karrierën profesionale. Faleminderit. Shumë faleminderit.